Doktor Çelaj, shumë punoj kundes të kujdesit shëndetësor në linjat e para të frontit kundër virusit vdekjeprurës e përshkruajnë situatën në spitale si një zonë lufte. Doktor Çelaj, mund ta thoni se si ndjeni ju në këtë situatë, duke patur parasysh atë me cilin përballeni çdo ditë në punë dhe sidomos edhe kur vini në shtëpi me familjen? Unë do ta përshkruaja si gjendje lufte që po luftojmë një armik që nuk e shohim dhe nuk kemi municion armatim që ta luftojmë. Është një gjë shumë e re për ne në gjitha botën e mjekësisë, në gjitha kontinentet. Është një sfidë për gjithë ne, duke marrë parasysh këtu edhe ata që bëjnë punë më të lehtë teknike në spital, duke të them edhe pastruesit, jo vetëm mjekët dhe njerëz të reanimacionit që mirëmi me kujdesin më të afërt pacientëve. Gjendja shpirtërore është humane, të më të njerëzore, sepse jemi njerëz, gjithë kemi frikë. Frika nuk është vetëm për vetë vetën, frika është për familje, sepse është një virus që shumë letë mund të asilim edhe në shpi, të infektojmë antarët e familjes, edhe që të ketë pastësoja edhe katastrofike, por ne bëjmë gjithë ato që dimë edhe kemi mundësi që të mbrojmë familjen, e kur vjen puna që është ja te friga edhe te emocionet personale, edhe ato mundohem të luftojmë. Nuk janë të leta, nuk janë të leta, kanë shumë njerëz, shumë kolegë të mi, ndërta edhe unë kam lënë një testament, një amanet të vogël aty, dhe kam jo përmes avokatës si kur e bëjmë këtu zakonisht në Amerikë, po e kam bërë personale, dy kolegë të mi që më panë duke shkruar në shkruan si dëshmitar, në rrasë ndodhë diçka. Me mua, familja din kush si do të veprojmë, sepse kemi edhe fëmi, fatbarësisht fëmi të vegjel nuk po i prek, edhe kjo është një gjendje shpirtërore shumë lehtësuse, një gjë që na lehtëson, gjithë këtë mundim, por frika, se do të sjellim shtëpi virus është shumë e madhe. Unë mundohem të marr masat. Dhe si ndjehet familja për ju, pikrisht jeni në linjën e parë të frontit, doktor? Kuptohet, familja, shokët, miqtë, dashamirët, kolegët, gjithë janë brengosur. Familja më afërt, normal që është njerëzore dhe janë më të brengosur. Dhe pyesin për një ditë sa pacienta kam parë, sa pacienta kam trajtu, a ka qenë rrezik, si do fëmijët kanë të vegjël 14-11 vjeç, kështu që nuk e kupton, sidomos djali i vogël, nuk e kupton komplet rrezikun, por e din që është e rrezikshme, edhe po mundohet ta kupton edhe në pyetë, edhe ajo është i brengosur. Sa po të vinë shtëpi, zakonisht vjen për qafon, shtrëngon, tani i tham jo, prit pak, rri më larg. Edhe këto dy javë të fundit që kemi filluar, kemi punë me pacienta me COVID, na beson nuk i kam shtrënguar, nuk i kam përqafuar, ashtu si dua, si e bëj zakonisht, sepse kam frikë për ta. Miqt, shok, dashamirët, kur bëra testin, sepse kisha simptome dhe vetë, bëra testin e parë edhe kishin zerë në mediat këtu amerikane, gjithë filluan të ndërgojnë mesazhe jeni mirë, jeni mirë. Doktor, guvernatori i New Yorkut, Andrew Cuomo, thotë se nuk ka pajisje të mjaftueshme në për spitale. Si është gjendja në spitalin ku punoni ju? Dua t'ju them një gjë para se t'ju tregoj për gjendjen e mjeteve mbrojtëse në spital. Spitali ku punoj unë është spital i komunitetit, spital universitar, kemi studentë dhe jemi të lidhur me dy universitete të fakultetet mjekësis këtu në New York, dhe por fatbarësisht ne kemi një CEO, një drejtor shumë të mirë, nuk na mungon gjë. Është e vërtetë se në gjithë New York, në gjithë Amerikën ka mungesë. Nuk kemi të tepërta që të hudhin, por nuk kemi asë mjaftueshme që të përdorim ashtu si që duhet për secilin pacient, marrim për ditë nga një maska dhe përdorim, mundohem t'i ruajm. Një shoqe ime nga fëmiria, kemi qenë qysh në kopsht, deri kemi mbaru shkollën në mesme bashkë, Pranvera Boshnjaku jeton dhe punon në Washington DC, ka fillu me njëherë të qep vetë, maska, ka dërgu një pakët madhe me maska në spital për mu dhe kolegët e mi, dhe po vazhdo të bënë njëtën që për
mjek tjerë që i njef edhe për ata që nuk i njef. Doktor, juve një kirurg specialist për zemrën, por aktualisht një është vendosur në front e parë të linjës për luftuar koronavirusin. Si ndodhe kjo? Po, që them për tjetën, unë jam kardiolog invaziv, i bëj intervenimet e zemër, shof edhe pacienta për kardiologjit përgjithshme. Prej ditës parë, para dy javësh, kur patëm pacientet e para, unë ka fillu të shof pacienta me COVID, zakonisht kanë ardhur me probleme të frymarrjes, që dyshoj, mos ishin edhe të zemrës, edhe më kanë thirë si konsultus fillimisht, kemi 80-90% të smurëve në spitali kemi me COVID. Jam transferuar, dhe më thonë, pavion në atë të pacientave me COVID. Kemi hapur pavionet të reja edhe nuk po mundemi që të bëjmë balë me ato që kemi pasur. Por përgjithësi numri shumë i cadërmuse janë me COVID në gjitha spitalet e New Yorkut, jo vetëm të ne. Edhe se unë personalisht ju thash që jam në pavion me pacientat COVID, njëtën kohë jam 24 orë 7 ditë javës nga dishmërinë se dikush vjen me infarkt. Unë me njëherë thirrje ekipin, njëtë infermier dhe teknik që janë në shtëpi dhe shkojmë dhe trajtojmë pacientet edhe me infarkt. Doktor Çela, ju vjen një figurë një orë e komunitetit shqiptar në New York. Deri tani, a ka ndonjë informacion për pjesëtarët e komunitetit shqiptar të infektuar ose që ka qenë viktime e COVID-it? Për të infektuar, e di saksisht që ka, unë i njoh personalisht dy që kanë vdekur, por me gjithë këtë seriozitet kësaj smundje, shumica e njerëzve e kaloi shumë lehtë. Të kemi parasysh, nuk është një gjë që gjithë po i vret. Po i vret ata që janë më vulnerable, por edhe disa prej tyre që nuk janë, ta marrin shumë seriozisht. Sepse nëse janë të ri, janë të shëndosh, e kalojnë ma lehtë, sigurisht. Por ka mundësi të asilin shpi, të qojnë të shok, të familjarë, të misë që janë ma të rezikuar edhe të mbysin dika pa dashje, kuptohet. Kështu që ta marrin shumë seriozisht se njerëzit po vdesin për ditë, çdo ditë në spitali. Ka njerëz që me dietra vdesin në urgjencë pa shansën as të shkojnë në pavionit. Kështu që unë kam përdorë dhe kam bëllë një Twitter, një tweet, një cicërin, ta them shqipë më mirë, se ose izolohu, ose intubohu, duhet ta kemi parasysh që alternativa shumë ma keqe. Doktor, shumë faleminderit për intervjuën dhe për kohën që na kushtuat. Faleminderit edhe për jush, rrinë shpi, edhe kujdes.